Ja shërën sepse nuk janë skualifikime, thjesht kohë të krizave. Po mi bëti kohë të krizave secili e citon Biblën, atë secili e vetës drejt. Nëzite me ato që the te darka institucionalizmi që e kontestove, po në fakt kush i ka shoh darkat e takimet e natës ka qenë vetvendosja në fakt. Ajo i ka nisë. Dhe në Kosovë tash secili e perspektivës vet i han fjalët e veta. Bile ka një garë të madhe me u kalzu sa ma jo parimor partit politike. Garë të kalzuon, kush është me jo parimor? Me jo parimor, kush e mashtron ma shumë publikun, sepse na jemi një shështu që hajnit i thujmë i zoti. Po, kjo. Na jemi që ajo shështëni. Pra ndaj, kur dikush neve na mashtron, na e lakmojmë, kemi qef me qenë qaq zot sot dim me mashtru dikon. Do me thonë, që kështë në esencë, se na duhet me njësë në gjendin që është një kosovare, na duhet me njësë me umarë me vetën, me kritiku pak vetën. Se na im që të situatë, na im që ajo është një që hajnit nuk po guzoj me thonë se është për hirë. Jo, e Albinit që është mi thonë. Jo, Albinit. Po, kompleksi shoqni. Hajnit, e të ndershme të thu budal. Bravo. Apo ku zëtërmeta. Do me thonë që kjo është. Zëtërmeta. E është i Albinit, ta shtash du më të përgjish për ditë. Se është Albinit. Ta shtash, nuk hi në të... A ju ka dhonë të ndera, o djemve dhe të unë një mesë. Nuk hi në teren, asë më stento. Zëtë i balej, të kualifikimet. Unë menoj që, unë pajtohe me një vlerësim që pa thonë Albin Kurti dikun në një për intervistave të para, kur që e ban kërë minister, kur tha mësë më etiketoni, por analizomni. Hajtë të analizojmë e të mësë i etiketojmë. Analizje? Infantil, ti e psikolog, ti e diqa është infantil. Infantil, me thonë, njëri të rritur, nuk është analizmo. Ashtë posilët si infantil. Po jo, po infantile, dhe. Dhe të ne thonë, një sënë. Zoti Abdigjiku është edhe Zoti Krasniqi. Dhe dialojmë, se pëtën më na eliminume, diçka. Edhe Zoti Krasniqi, në planin ideologjik. Zoti Rimeta, pëtën më thonë diçka. Në planin ideologjik. Edhe Zoti Abdigjiku, edhe Zoti Mirni Krasniqi, janë shumë stabil, janë shumë qëndrushëm. Në planin ideologjik, nuk është që bajnë lëvizje. Bashë në planin ideologjik. Shkarja ka qenë e LDK-s, kur ka qenë koalicion me vetëvendosin, që pa të përqafu pak diskursin e vetëvendosis dhe fliste për Republikën, dërko që LDK fletë për shtetës. Mandaj, Lumiri... Në kodrët argumentit, veç edhe shtorë, nëse më lejohet, Lumiri akuzon Albin Kurtin për populizm. Po? Parame në? Nëse... Abdullah Hoti, njoni prej ekspertve të qekostës në sektorin ekonomik, thëtë kena mi rritë pagat, kena mi shumë fishu, që populizm. Mandaj merët me, përveç që është të merët me... Po thoni populizm. Qëkjërt, merët me familjen Albin. Thëtë Albin Kurti e ko familjen në Norvegji, nuk e ka këtu. A je ka ato, është që ka me bërë. Po, po që ke populizm. A je ka, ja nuk bërë në rajtë. Qëkjërt, po thëtë na jena këtu, na jena këtu. Rogave është populizm. Albini është puro populist. Aje është i mirin atë të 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 të